thot s'kam thot as pak sabër për kur gjë. Nuk më bën thot asgjë për shtypje në këtë jetë. Çka më propozon hoxha me bë? Ja, këto janë dy senet dallojnë Po, njëra me po. tjetrën. Mos me pa sabër Tjetër? është smundje, të ka bërë shejtani për veti, dhe me qenë pesimist, respektivisht, me humbë shpresat, është çështjen veti. Këto janë të ndara, por si duket ti ko ke sprovuar me të dyjat. Kjo pse nuk ke sabër, do të më mundu me mjeku vetë vetën tënde. Mjeku vetë vetën. Mjeku vetë vetën tënde. Te mjeku nuk ka ilaç për pasabërlit. Ja nuk ka. Kur nuk ka mjek në këtë dynja që ka në ordinancë, kur atje ne mjekojnë as mundjen, ta që nuk kanë sabër, s'ka. Do të mjekuve vetën. Në veçan ti, muslimani do të me mjekuve vetën më shumë sa të tjertë. Sepse do të ketë parasysh e vlerën e sabërit, sevapën e sabërit. Pasojat e nervozës, qendrët e ti temperament, Do të pas parasysh. Të pas parasysh. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka sa na ka mësuar ti me sabërli. Sa na ka fol Allahu për sabër. Mund të bëj sabër. Frano mëlefin tënd. Mos e çet. Edhe bëj dua me çu Zoti sabër. Pa sabër ti shëfet të xhenetin. Sabër është gjysma e dinit, është gjysma e fesë. Nuk bëhet pa sabër. Nuk bëhet pa sabër. Krejt jeta është me sabër. Prej kur lind, deri kur vdes. Do të sabër fëmijë i vogël, sabër. Edhe sabër ai më bëhet. Sabër këtë në klasën e parë. Deri të arrinë shkolla më të lartë të akademisë apo të shkencës. Sabër kur bëhet prind ndaj fëmijëve. Sabër ai ndaj prindërit vetë. Sabër ndaj këshive, ndaj shoqërisë, ndaj familjes, ndaj shtetit. Sabër në raport me din, sabër namaz, sabër në xhirim, sabër sprova që të godasin në shëndet të varfërie të tjera. Ska pa sabër. Krejt jeta është me sabër për ata shquajtur gjysmë e dinit. E çështja tjetër që ke pesimizmi, kjo mund ta godet njeriu zakonisht kur do shprovohet në ndonjë rast 2 3. Për shembull, në gjendje ekonomike. Kim është rënë, nuk diskutohet. Është rënë sepse nuk ka menaxhim, ti nuk e dojnë vatanën si duhet. Prapë kthehem çato, se me dosh vatanën çu dohet. Pasha Zotin ka punë për të tan. Se Kosova është e vogël, po, por Kosova nuk e ka 10 milion banor, nuk e ka numrin e Gjermanisë, atë numrin e qyteteve të mëdha të banorëve. Kosova e ka 2 milion banor për afërsisht. Sa sta me vetë nuk pe din. Sa është, pasi pëzom që janë 2 milion banorë, 2 milion banorë, një pjesën dërmuset popullit, o, nuk jam ekspert këty një fushave, por më thëtë mendja, se pjesën dërmuset popullit tonë, më shumë se gjysën, apo diku ka gjysma, mund t'ja gjithë, t'ja bojnë halën dhe dertë, mund t'ja bojnë halën dhe zgjedhjen, me bujtësi dhe me blektori, po, me bujtësi dhe blektori, me menaxhim të mirë, dhe një pjesë tjetër me biznes dhe një pjesë tjetër me fabrikën për adhim. Ju bëhet qarja njerëzë, po duhet menaxhimi mirë, ju me vije dhe o vla. Po nuk bëhet mare për gjdo projekt, gjdo të ndërë, që ka ipet në shtetin ton, 99.99% të ndërave, ka korupcion. Qysh mare nuk i tutë e zotë, qysh mare gotë zënë ti me marë pa në shëqërisë marë. Pa dhe mërë që zjarë të bëhet aje në lukëthën të në takal atë lukëth. Takal, në këtë dunja, takal zotë i jetën, sa ti është gjallë, e mos flasëm kërë të futë është në varë. Qysh mare me marë pa, njërëse në shëqërisë mare. Për të vend që me dhamë për i gjepit të ndë. Vend që me dhamë për i gjepit të ndë, do vla për i gjepit të ndë. Ki me dhamë te i pare, e tani ke me dhamë e të tjertë. Po për me dhamë ti me marë. Pra, mund më stikëm se Pa. për temës, pra në lypë punë e herë 12, 15 herë, 20 herë dëshpërohet, dhe dyja e pakanë, së pakam, edhe fëtë për dënjas, ja, kjo gabim. Ja, sepse ne jemi të spërvuar me pushtetarë të legjë, në falëm, që nuk e dojnë atë dhe jonë, e që nuk e dojnë atë dhe nuk e dojnë shëqërinë, edhe vetën.
Do vetën, zotë i drejtoft. Zotë i drejtoft, në haranë që ka pushkat nuk kem. Por, me vëdoa, me lutë Allahën dhe më mundue, me në ruata, me pru tjetë mirë. Dhe mësë më mashtruhe, lehtë. Por më sigëru mirë që filan është i mirë, me rritan me ardhë, me rritan, bismillah, me rëpështetin dorë, inshallah Allahot një mënë. Por nuk bënë më dëshpëru. Ja, nuk bënë më dëshpëru. Sepse Allahu nuk i dënë ata që dëshpëruhen. Asë një herë, dëshpërimi nuk është i mirë. Nuk bënë më dëshpëru. Nuk është cilësi e burrave të mëdhej. Asë muslimanëve të mirë. Njeriu do të jetë optimist. Njerëzit dënohen me vdekje. Dënohen me burgim të përjetëshëm. Por ai thotë, Zot është i madh. Ku më di çka bëhet? Edhe vallahi del pe burgi, bëhet çka bëhet del pe burgit. Me qenë pesimist, po.